Vazhdojmë me lajme të tjera. Drejtësi për të vrarët po kërkojnë familjarët e anës së Gullapit. 21 vjet pas të mbjeturit kujtojnë ditët e kopshme kur aparati shtetëror sërb kishte masakruar civil të pafajshëm shqiptar. Edhe sot e kësaj dite kriminalët e masakrave të Gullapit nuk janë dënuar. Ali Berisha është njëri nga kosovarët që kishte bashkëpunuar me institucione vendore dhe ndërkombëtare për zbardhjen e masakrave serbe mbi popullatën civile shqiptare. Ai kujton periudhën e luftës kur shumë ushtar policë paramilitar serb kishin seleksionuar, ekzekutuar e gjymtuar për së gjalli shumë civil shqiptar. Nxirrën e ndjem po vje fjala që u kanë ju kanë dhësht masakruzve, zelatve. Etash, në këtë shtëpi këtu i kanë masakru. Këtu ndal edhe Zahira Gjolli, i cili është prej me shorë, e kanë pas të shorën e trupave, e në shorë të trupave, por edhe një tafil shalën. Në edhe që kemi marë prej tyre vetëm një breme eshtra, një breme mishë. Berisha kujton ditët e vështira gjatë identifikimit të kufomave të cilët kriminalet i kishin vrarë në përshtëpit e tyre duke dashur të humbin edhe gjurmët e krimit, shton Berisha. Kthehen, vartojnë me paramilitaret, dikush që qëllën aty e shkon, e marën e mbështilin e afërshtëpis të ti, të ati kolicit e varrosin. Në bërshpi? Në bërshtëpis. Po më duket se ende po ndjej mishin e ti të kalbër në duhet e mija. Familjarët dhe ata që umbjetuan masakrave duan drejtësi. Berisha thot se ekzekutorët dhe ata që dhanë urdhrin e vrasjes së popullatës civile shqiptare në zonën e Gallapit do të sillen para drejtësisë ndërkombëtare.